Roma Zyrtare beson se Shqipëria është gati për marrjen e statusit të kandidatit në Bashkimin Evropian dhe për këtë arsye po punon fort për të bindur disa vende që po e shohin me skepticizëm integrimin e vendit tonë. Ky qëndrim është shprehur nga kreu i qeverisë italiane Enrico Letta pas takimit që zhvilloi me kryeministrin Edi Rama, ku ky i fundit u ndodh në një vizitë zyrtare në Itali. Shqipëria e di se ka mbështetjen tonë të plot. Diskutuam edhe për format dhe modalitetet e punës për ditët që do të vinë dhe duam të bindim edhe vendet e tjera që po bëjnë një lloj rezistence për integrimin e Shqipërisë. Ne e dim që qeveria e Shqipërisë është vendosur të vazhdojë në rrugën e reformave, të cilat janë shumë të rëndësishme në nivelin evropian dhe ndërkombëtar, sepse rrugtimi drejt të kandidaturës dhe më pas ai pranimit në Bashkimin Evropian kërkon reforma dhe hapa të cilat kryeministri Rama i ka vënë në vëmendjen e popullit të tij. Dhënia statusit kandidat është ajo që ka Shqipëria meriton, po presim me durim dhe ndonjë shtet antar që ka ende një pozicion një të qartë për Shqipërinë, të bëj edhe atë gjysmë hapi drejt këtij konsensusi e që do t'i jepte Shqipërisë atë që meriton, do t'i jepte shoqërisë atë stimul të nevojshëm për reforma të tjera. Gjatë kësaj vizite, dy liderët vunë në fokus të bisedimeve krijimi në horizonteve të reja të bashkëpunimit në fushën ekonomike, mes të cilave dhe projekti i gazelësit TAP. Shqipëria sot është një partner strategjik i Italisë për shkak edhe të afërsisë gjeografike. Kemi shumë bashkëpunime të ndryshme, si për shembull bashkëpunimin ton brenda kooperacionit multilateral të TAP-it, një infrastrukturë energjetike për ne thelbësore. Folëm për bashkëpunime të tjera në polici, për tema të tjera të lidhura me rajonin, Serbinë, Kosovën, për të cilat i kemi dhënë rëndësi shumë të madhe. Besojmë se puna jonë së bashku do t'jap rezultate shumë të mëdha. Jam këtu në Itali për të dhënë një mesazh të qartë. Shqipëria është e gatshme të presë investime të reja italiane, me disa kushte të cilat besoj se për ta do të jenë optimale. Jemi një vend që e kupton lehtësisht gjuhën italiane dhe puna e krahut kushton pak, krahasuar me atë të Italisë dhe të Bashkimit Evropian. Gjithashtu taksa shumë të ulta, por kemi edhe një vullnet për të ecur dhe thjeshtuar burokracinë në maksimum. Qendërmarrjet të gjejnë hapësirat e duhura për të punuar dhe hapur vende të reja pune. I shoqëruar nga një delegacion i gjerë qeveritar, kryeministri Edi Rama më herët zhvilloi takim me guvernatorin e Puljas, Niki Vendola, dhe me Konfindustria. Vizita e kryeministrit Rama në Itali u paraprin nga një takim që kreu i qeverisë shqiptare zhvilloi me sipërmarrësit italian në Tiranë.